marrë dikush me m'nimue, bre? A mundet dikush me m'nimue, bre? Hoxhë, unë të nimoj. A, faleminderit ka ke A dali mirë. mujte, a u lodhe, Ja, ja. qysh kalove? Mirë, mirë. Hoxhë, për kun ke votu? Atyne tjerëve ja ku Hoxhë, qa pan ka? A, Thash hoxhë, qa pan ka, qa pan ka? Je, nuk po nej, n'penzion jam. Hoxhë, po të vet për shka ke ardhë? Me autobus. A pe kupton, a? Po, E, pe kupton, mirë. po. Doktor, Urdhno. e që kjo vi, shka është? Këtu fëmija kam prej, s'o kurgjo kjo. S'o kurgjo. Po, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. S'ka nevojë, ne, s'ka nevojë. Mirë, mirë. A, muj me fillu, po? Po çka? Po lirisht, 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 lirisht. Ha, hajde tjetri kush është me rend, hajde urdhëni. Hoxhë, veç pak se ai gutet se ja zojnë venin, ha? Oh, doktor, kryeministri bashka me mua. Hajde, kryeministër, a mujte, a vlove? A mujte si je? Ulu, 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 ulu. Ët, po, sa qukin e hajr, kryeministër. Për haj koft. Koft hajr. Çka e po ankon, ku po të dhem kështu? Në ta na unt. Po, a? Mas shumë ti po më therë që tu nër qeveri. Ha, po, a? A, Në rova, qeveri. fryma mu do. Edhe bexheti ke dje këtu. Po, çka- Pacolli. Çka ke, çka po ankoj ke? Pidhim ke bashkë në presidencë, që këtu? A po kupton? Ma ka marrë menja. Po, s'ka problem. I kalon, i kalon, i kalon, i kalon. Po, nuk ka kryeministër se aja gjykata kushtetuta, vëdin? E kish harru pak një dritare qelë. E kish rrok era pak pacollën, aty kështu. I ka përcen. Qeveria ime dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës kam potencuar dhe prap potencoj se kohëve të fundit ka presidenca po merr shumë ftoft, bile po tuta se pe lën derën qel edhe ja hjaga O, e kush? fryhet, merr dhijet, bëhet kaçan. Pasha, zotë më kryeministër, që si rrini gati, ngrihet. Ngrihet. Hajde, kryeministër, çu veç pak në kom? Po, në. Shplo pak barkin, të lutem. Po, mor jam i hapur, jam transparent për të gjithë. Shplo barkin, shplo barkin. Hajde, këmishën pak, s'ka problem, urnoni. Qashtu. Kryeministër, potencohet thellë, thellë. Ma thellë, ma thellë, ma thellë, ma thellë. Ma e veç pak, e, tash të kështu. E ka një problem, e ka një ngërc politik, i cili shkaktohet zakonisht nga opozita. Urno. O, ta lëshoj frymën se marova. Shuar, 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 shuar. Liro, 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 liro. Ulu, ulu, ulu. Ulu, kryeministër. A po m'vesh? Kryeministër, nuk ki problem, e ki një farë ngërci politik që shkaktohet zakonisht nga opozita, mirë po ka pak dhimbje, po kalon me kalimin e kohës. Dalin këto farë gjanash edhe s'ka problem. Nuk ka problem. Kryeministër, kështu, Urno. a po ki problem me dal jashtë? Jo, më... Nuk kam problem me dal jashtë, se kam pasaport diplomatike, çfarë problemi ka? Po, jo, ne, unë menova kështu në... Ah, ja, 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 Nuk ja, ka ja, problem, ja, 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 ja. Po ti qesë të hop, ashtu? Të fare? Rumullak, rumullak, po. Doktor, Ha? a pja shkruan edhe dëqira, a pja qesim? Jo, pja shkrujmë një agregat, Allah i lezoni mos në jetë. E merë qëto, nuk i problem, Sa duhet, doktor? që me atë djalin, që me atë djalin. Sa duhet? Si që, kryeministër, a din që këtu 25 kokra ti ka qitë drejt kë doktori, une po t'jeki pak diçka, kështu që 25 euro komplet. Po, mërë. A, Nashta i ki, po? Po, duhet mi pas. I qa Zoti, i qa Bruxelli, i qa Bashkimi Europian. Djale mirë, nuk pas në kësaj radhe tima. Oh. Por ti qës për memlin. E, me s'mi pru memli, shka po? Ja u vjen Bedri Hamza me rritje. Po, a, po, Do, ku hajde tjetri, kush u mere? Veç pak hoxhë se më i ri jam. Urdhno, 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 ulu, ulu, ulu. Kusha një lëda, ja, që Jo, fort jo, çka ki, ku po të them? Po, vallaj kusha kur qërse. Jo, a? Jo, tyve. E, na, qun kom, kurse në mas pari duhet me të kontrollu ty, Po, veç pak. Ja, kush kur që me vete s'ka vënë, thot jam. O, qy që jo, kështu me veti, po, më të kontrollu, unë, ka dal. Ti tho që po të them, kryt po të them, a? Kryet kush, trupi, në të në unë të kërqyrs jam. Po, shplohe barkin pak, shplohe. E pse borkin o kush? A, va, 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 a, doktor, S'ka kjo këtu? Qa më këto kjo? Valloj kush po të kallzoj drejt. Dje jam rrej me një 30 vetë. A e rrej, ha? O, kush je rrej, po s'do se kam. Po shihet, po shihet, mirë, mirë, je, po shihet. Jo, jam rëzu të ikë. Baba, po shihet, po shihet. Kush? Nuk e morë. Shka, barki të thotë s'ke? Nuk e morë dhe kush me baj gore me s'bani, po kam tjetër dert. Urno, urno, urno. Kush a pitu të shti gripi derrave, që vi thonë. Po çfarë gripi nuk të bjen ty gripi derrave. Shkencërisht nuk e rrok. Po thu, Nuk e rrok bre burr. Nuk e rrok. E në çka bazohesh ti kush ti se rrok? Shkenca po ja thotë që nuk të bjen ty gripi derrav, nuk të bjen. Po pse kush se m'bjen? Se nuk i bjen kualve gripi derrav. E s'ka ku? Ka grip derrav këtu. E, tash, qyre, ty kryt po të dhënë... Hape gojën, hape gojën. Doktor, Ha, po këqyre pak pak. Nervoz ja. Fort nervoz jam. Mshele gojën. Hape gojën. Hape gojën. Po ka dalo kusha me hopa me mshel, tash se si më ka marrë vesh se që ka bërë. Hape gojën pak. Ha, ha, ha. Ah, pas ka hongër një varg hudra, po mshele gojën. Mshele gojën. O, Hape si, gojën pak. si hava kush hudra të në. Pa hongër hudër era kep zjema peshe. Ha, Ah, pak, pak. E, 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 unë të propozoj ti urgjentisht djalë mi me ndru kryt. Ndro kryt. Ha? Ndro kryt. Që në kohë më kush se si jem të një mirë ullën, apo merë vesh. Ky djali ka halucinacione, të cilat zakonisht shkaktohen nga shumë faktorë. Po. Unë i jap një terapi që ta përdorë kjo dhe besoj që ka me kalu me kalimin e kohës. A je pajtimit? Ka dalë kush se je kam apshtjell. Pse? Unë e kush, edhe në mjekësi ka qa beg i mirë kom ditë. E di. Po pesi jem pak pa qef, tash më kanë hu pak. E qëto nacionet, Çka? s'po di çka jam në kush. Tu janë, tu janë vaqja zezë, janë këtu vinë, zakonisht tu vinë pe shumë faktorë, po të kalojnë, ti mos i gale, qëre. E pekojt vinë, Tu kush e vinë, bjen pe këto? komoranit vinë vetë, po shkaktohen vetë. Ka dalë o kush me se skat. Mos me skat se po më se me tjerë, ma ka risa. I ki do hapa, kështu po të po t'i shkruj, i merr këta hapa, i blen edhe i përdor dy herë në ditë, po t'i shkruaj do injeksione që të që. Edhe këtë djalë. Hapat, kur kam i përdor ky herët apo vonë qysh? Hapat i përdor vonë ky, jo, vonë po herët i përdor, me mëngjes shumë herët, a mund çohesh herët shumë? Kush a e qohet në pesë, sa bojt për gjallë dhe kush. Se në pesë, çka po lyp në pesë, më quaj gëzon. Vetë qona kush, jo po i një dhe të ardurve, rap, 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 ti i grus, grus, të në shtatë, ta, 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 e the, the. Pasha rap kush. I përdor këta hapa me shumë kujdes, unë të lutem ma shpejt, i merri hapat, mos harro. Edhe injeksionet që tha, doktor injeksionet në krah apo? Po, po, e, a di ku janë hapat? Ku mi gjetë o kush hopa, që Në pazar kjerën, barnatore i merr. Ani me spiskat o kush se veç Het, veta. het, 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 shpejt. Me spiskat. Kush më falë edhe jarë se jam trullov pasha rap, të sensi Jo, pati. ti qashtu ishe. E, hopat, Po, në krah i merr, po dhe? injeksionet në krah. Leksionet, po. Kur ti në barnatore që është me aly, për krah djathtë, për krah shmajt. Ti, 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 Hajde, hajde, hajde. Alo! Jo, fort. Jo, s'di, alo, alo. Ajni mirë. Ulës tu, ka dale, mos e kot, ka dale, hec, mos i Mo gale. ka dole se shpejt s'muj valla. Ka dale, Hajde, ulu. hec, mos tanin, hec, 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 hec. Ula. A mujtë, Pse, a? s'muj? Pse, tu, ka dale. Ka dale, hec, hec. Shlirau, shlirau, krejt. Çka po ankon, hoxh? A? Çka po ankon? A? Çka po ankon, po tham? Qa pisket bre? Jem bo do vjetë, biro. Po, po. Jem bo do njëllë të se për t'i bërë. Urno. Jem bo do vjetë. Po. Nuk po bëne. Qa ashtu? Jem dalën praver me me mirë shumë për inshallah muj ma pret ymre hi edhe ndihmën. Po, ma gjë, Hi jo, edhe ka dale, ndihmën, dale, ka dale. Sa vjet i ki, hoxh? A? Vjet, sa i ki, hoxh? A? O, sa vjet i ki, hoxh? A budall kjo a? Vjet, vjet, ti sa i ki? Aha, vjet. Po, Una? po, Sa vjeta? po, sa vjet, sa vjet? Aha, vjet. Po dhe vjet, mo vjet. 72. Çka? Vjet. E si vjet? A? O, si vjet, si vjet, sa vjet? 72, edhe si vjet edhe vjet. Çka? Vjet. E si vjet sa? 72. Mirë. Ku ki punu ma herët? A? Ha? Diçka, ka një herë për vi, një, ka një herë për një. Jo, bre. Nga ka dhe diçka. Ha, hajde. Nga dhe ti. Ha. Interesant, ka një herë për një, ka një herë për një. Po, dhe e morën vesh? A, a nive. Po. Kom punu 15 vjet, ngoshto. Kom punu 15 vjet. Ku? Unë Split. Split. Po. 11 vjetë kom punu në Kroaci. Kroaci. Na 16 vjetë kom punu e, a, Libi. Libi, a? A je i martum? Ik po, jam i martum, i kom 19 fmi. Sa? Sa fmi ki, az? 19 fmi me shto durt mijat. Jo, bre! Interesant, ka një herë po ni, ka një herë s'po ni. Çka po thu, bre? Jo, s'pas ke faj. Heke, heke si jetër, heke si jetër. Hajde, se du të kontrollu. Çu, hajde, heke se faqe me doni, heke. Që to? Theu këtë, në është çu, çu, çka dole? Hajde, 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 pak ne, pak ne, pak ne. Shplo pak shpinën, ma do këto. A, va, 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 va. Çfarë po mesim plazma? Shplo pak. E tash ti. Çu, këtë ngam tash ti mirë. A besh ashtu? Kush ë? Na, na jem kush, kërkush. Që kja është unoza e mezit mëhyrës. A pe kupton? Po, po, Që shkakton dhimbjen nëpërmjet palcës kurrizore Telencefalus të truni vogël, a Po, peshe? të truni vogël. A pe kupton? Po. E tash ti pek të ujt bartën informatat këtu. E ky axha ma herë tha kam dhimt. Po. Ku po tani dhimt Po, axha? në ta po ma nis pej kurrizi, Po. e po këcën ka të qofa. Te qofa. Pej qofe ta stacioni autobusa. Që, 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 që. E tash do të thonë pej këtu mesi, nga mesi në sulum, kthehet pranë mbrojtjes, Po, sulum mirë, mirë. anash. Mirë, doktor, unë pe kuptoj, po, që tha ky pacienti, Pacienti, që tha, po. po më shka dhim të pi kurrizi qëto hop, e po më kalën qof, Po. e nërë kohët të stacioni autobusa. Po. Ka po kalë që ke dhim, s'pe marrë vesh. Tu vesh në pas në nën kalim, asu s'pe di pse. Mirë, unoza Gjoni. cefaleksus këtu e mesit. Edhe një herë përfundimisht, Po. unoza mesit, Po, sulmon mesi, në sulum. në sulum, po. Dëmon truni i vogël që tham telecefalus, Po. i cili shkakton ndihimin dhe dhimbjen në në mesencefalus. A Po, pe kupton? dhe kthehet në mbrojtje. Dhe kthehet në mbrojtje dhe sulmon kah mesi, a pe Po, kupton? po. Do të thonë nis 4-4-2, a pe kupton si Po, është? po, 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 e formula. Ej, Ha. a futbollin e të këqyrë shpita ma? Jo, më pse? Ka për këqyrë një këtu 4-4-3? Shakiti, disponina? A, A, Çua, çka ki jaz? a, Apo nin? Jo. A di pse s'po nin? Ha. Heke shallin nin, apo nin sa shti? Po, kush Unë na dil për jashtë, hajde kërkush. Het, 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 het. Nervat shkoj, të li farë pacienti një. Po dhe? E, çka pat ky? Kush ky ja? Po. E pat këtë trunën dhe më thonë bosnin kurrizore, i cili dëmtohet dhe 4 4 2 Cefaleksusi Po ki- me këtë cefalusi, i cili shkakton dhimt. Dhe cefale- E, Dil dil valla hili jashtë aty, dil më pas gore. Het, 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 çka pat, het. Shoko, mërë? Çka pat më një me ky? Doktorë. Nëse, po këshi për jashtë, po. Po ti. Kemi rikthyer, kemi kaluar në momente promocionale. Ata uh, vazhdojnë të këndojnë bashkë, të realizojnë bashkë, po sigurisht edhe këngë individuale. Do të vinë sonte në promovimin e këngës së tyre, një duet i bukur sigurisht, Merita Globari dhe Mexhit Avdiu. Hajde Merit, mirë se erdhe, take, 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 take. Mirë se erdhe, si je, sa jeni mirë? E gjithë, puna, qëndrojnë bashkë, e mirë se erdhe. Si je Merit? Mirë në juve? Ka qenë një këngë e legjendës së rockut. Bile më duket feri, në fillimet e para, ka qenë nga hitet e para. Oh, Merita. Ilir Kras. Është këngë e vjetër ajo, po. Shemi Ilirëve, Shemsi Krasniqi, Ilirët. E, po, më bukur shumë. Sonte jemi bashkë këtu, në, ju vazhdoni të këndoni duet kështu. Po, gjithsesi. Keni realizu shumë duete? Po, gjitha i kemi bashkë, disa balada i kemi veçmas, amas po, veçmas. po, Me gjithë, ku po i realizoni e, këngët realisht? Më shumë. Këngët e fundit jena të i bo te Egzon Hasani. Ku realizoni një këngë, e, filloni bashkëpunimin me kompozitorin, e sigurisht, po për tekstet, kush kujdeset më shumë? Për tekstet Merita. unë zakonisht e shkruaj. Vërtet? Po. A, bukur shumë. Ke bërë shumë tekste? Valla, po, se cilës këngë e kemi punu vetë. A, në çka bazohesh, çka don me nxjerr në tekstin? Po, jeta aktuale, Po, bashkëshortësi, me- me emocioni. Po, gjithsesi nga njerë na vjen edhe me qajt, se janë disa vargje thurne shumë të dhimbshme. Dhe Ku të vjen me qajt mas shumë ti? Po të ndarja të nervoz me gjitja, po kështu? Jo, jo, të tekstet. Të tekstet e kemi fjalën, po është emocion ajo që po. të shtyn ndonjëherë, po. Janë emocione, sigurisht, disa të përjetuara, disa të të tjerëve, të rrëfyera, të dëgjuara, të lexuara, sigurisht. Eksakt. Klipe keni bërë, me gjithë? Po. Keni bërë dhe klipe? Po, këtë këngën që kemi në duet, e kemi bërë klipin në Shqipëri, titullohet E ki emrin Dashni. E ki emrin Dashni. Bukur shumë kur the duet si me ndrojtje, se ti din gjakovarët si të na këndojmë herë një vet, herë dy vet. Edhe duet. e po, bukur shumë jeni të kënaqur me këtë këngë, me po, realizimin e saj? Shumë. Atëherë e ki emrin? Dashni. Dashni. Ma ka kushtu e. A ta ka kushtu? Ti pa ka kushtu, po tekstin vetë e kushtu. Po, ama ky kur thot për shembull, dedikon atë që, që të kangë për shembull neve, kur është ritmiki diçka e ëmbël, edhe ja dedikojmë Domethonë lidhjes tonë. Pa, njëri tjetër. E, kur ka diçka të dhimbshme, elhamdulillah, nëherë s'kemi diçka për vete, po për jetën aktuale, po, baladat i kemi dhimbshme, i dedikojmë njerëzve në përgjithësi. Mos i bëni shumë të rona, se se ka dikush jo dikush i ka mjellë flokët me bo me i qitë, qysh me i mjellë edhe herë. Ku me i bo? E po, bukur shumë, neve kemi me jau lënë skenën, kemi me ua dhënë duartrokitjet e botës, duke i dëshiruar suksese, punë të mbarë, po vjen vera, tash kemi dasma, Kemi mbrëmje sigurisht, a? Si, si qëndrojmë? Mirë? Mirë, mirë, elhamdulillah. Mirë, ka fillu në rrë mirë. Mirë, po, mirë, po, bukur shumë. Atëherë, skena për ju. Faleminderit. Faleminderit shumë. Merita Gobari, Mexhit Avdiu. Faleminderit. Faleminderit. E ki emrin Dashni Sonte n'zemrën tem ke hi E ki emrin Lokum Zemra të don maksimum E ki emrin Dashni Sonte n'zemrën tem ke hi E ki emrin Lokum Zemra të don maksimum E ki buzëqeshjen si djem Po shkëlqen si yje n'qiell E ki zanin melodi Ta kom lënë emnin dashni Hajt, hajt, ki me bo Kujt ma mirë i ka ra Hajt, hajt, moj dashni S'di çka boj une pa ty E ki emrin dashni Sonte n'zemrën tem ke hi E ki emrin lokum. Si e the ma herët? Ishte kjo e tera. E keni mirë, e ndërroni e bukur, e zgjohuni në paqe. Natën e mirë, mirupafshim javën tjetër.